Me 10 qytetarë u mblodhën para ministrisë së brendshme për të protestuar për të dytën herë pas vrasjes së 25 vjeçarit Klodian Rasha nga një efektiv I policisë së shtetit. Edhe gjatë protestës së të enjtës nuk munguan përplasjet me policinë dhe aktet e dhunshme, të cilat vijuan edhe pas lajmit të dorëheqjes së ministrit Sander LLESHAJ. Pasi protestuesit qelluan me sende të forta ndaj forcave të rendit, si dhe thyen xhamat e institucionit të ministrisë së brendshme, policia reagoi me gaz lotësielës dhe ujë me qëllim shpërndarjen e qytetarëve. Më pas protestuesit u zhvendosën në pika të tjera të kryeqytetit, duke I vënë zjarrin koshave të plehrave dhe duke u përplasur vazhdimisht me uniformat blu. Këta të fundit shoqëruan disa qytetarë dhe hodhën gaz lotësielës në sasi të konsiderueshme për të larguar protestuesit.